Situata krijuar nga COVID-19 dhe masat parandaluese për përhapjen e virusit e kanë reduktuar ndjeshëm numrin e vizitorëve të huaj në Durres. Por, kjo nuk është bërë pengesë për një grup çiklistësh rusë, të cilët janë dalur para ditën e sotme në sheshin Liria të qytetit. Prania e diellit ka mundësuar që ata të realizojnë itinerarin e tyre, i cili është i përvitshëm. Nga Durrësi, çiklistët do të vijojnë pedalimin drejt kryeqytetit. Aktiviteti fizik në natyrë mbetet nga më të preferuarit në këtë kohë kufizimesh të krijuar nga COVID-19.